Kemi hadithi që transmeton Imam Ahmedin Musnedin e tij, nga Abdullah ibn Umeri i cili thot, ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasalam, "Men ahabba minkum an yanala bahbuhat al-janna falyalzam al-jamaa." Kush dëshiron për jush të jetë në vendin më të mirë, në mesin e xhennetit, shkojë dhe të rri ku mblidhen bashkësia e muslimanëve. Kështu ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasalam. Pastaj thot fa inna shaytana ma'al wahidi wa huwa min al-ithnain ab'ad. Shikoj sa rëndësishëm është ky hadith, sepse shejtani është me atë që është një, ndërsa kur janë dy është akoma më larg. Çë do të thotë? Sa më shumë të shtohet xhamati, aq më shumë largohet shejtani. Çfarë ndodh ti mashtron veten sot? Mblidhni me një çështë xhamisë 3-4 vjet, 5 vjet, formoni një grupacion, kjo është palë shpëtuar me tiret e gjithë gabim, dhe çfarë ndodh pastaj? Haku mund të jetë edhe më pakicën. Pasaj gjithmon haku ka qenë me pakicën. Ndërko pejgamberi sa zërën ka thonë shkoni me gjemati. U kry qështë. Jo po cili është gjemati. Gjemati është e i qëftonë në sunetin e vërtet. Pse ne për qa pëftojnë? Për qa pëflitet? Pse gjithmon e kemi bërë zakon mos përmendim? Mos përmendim emra dietarsh më shumë se hadithe profetike? Pse? Në mënyrë që ti qëmë njërzit në burim. Ti qëmë njërzit në burim. Nëse do të pyesim xhamatin nderuar, më tregoni sa emra hoxhallarësh dhe dietarësh bashkëkohor dini përmendësh. Fillon 1 2 3 5 10 15 20 30 50, në rregull. Shkova deri te 50-ta. Më trego sa emra sahabësh dini përmendsh. Kur shkoj te 10-ta, 12-ta do ngjesi 15-ta. Nuk din emrat e sahabëve? Nuk din emrat e sahabëve? Edhe pretendon se si janë hak? Më fal, po të fen nga e morë? E morën nga dietarët. Shumë bukur. Këto dietarë nga e morën? Nga sahabët. Në regull, po si ka mundësi që ky dietari pas ka mësu ty që të përmenësh emrin e dietarit më shumë se emrin e sahabiut, të përmenësh emrin e një dietari më shumë se hadithin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam? Kush që nga ky dietar që të zonë kështu? Atere, ose ti po mashtron, ose ti ke kesh kuptu dietarët. Dietarët kur nuk i ulin poshtë, sepse një dietarët që i ka ngrit Allahu xhele xhela nuk mundet kur kush me i ul. Por, mos abuzo me fjallën dietarë. Mos abuzo me fjalën, do më thonë, dituri. Mos abuzo me fjalën sunet. Mos abuzo me fjalën pal e shpëtuar. Mos abuzo me këto lojgjëra, sepse pasha Allahum Gjelle Gjelalu do ta qoj Zoti dënimi në jetën e kësaj bote për para se të vi akireti, edhe pjesërish po e përjetojmë atë dënim kur ne i lutemi Allahu Gjelle Gjelalu dhe isna pranon lutet tona. Transmeton Imam Ebu Davudi dhe Nesaiu, të dy ata nga Ebu Derdaj, i cili thot, ka thënë pejgamberi alayhi salatu vesselam, "Alejka bil jamaa fa inna ma yakulu dhibul qasiyata." Thot, shko tek bashkësia dhe tubimi ku mblidhen muslimanët, sepse ujku han shkon dhe grabit mi fjalë dhe han kë delen që shkputet nga xhamati. Ç'a ndodh? Ti shkputesh sot në emër të sunetit. Ti shputës sot në emër të fesë, ti shputës sot në emër të palës së shpëtuar, duke menduar se ti shpëtuat dhe tjerët janë gabim dhe në fund fare nuk je duke kuptuar si jeni te goja ujkut. Me këtë hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, mirë po ja që mashtrohen me fjalë të ndryshme kështu më radh, me çështën e dietarëve unë që përmenda, vallahi çështja e dietarëve është aq e shquar, aq e pastër. Hadithet e pejgamberit selam kanë qenë domethënë aq të shpjegueshme, aq të qarta, të shpjeguara nga dietarët në të gjithë shekujt islam, sa nuk mundesh dot as ti që të veçohesh edhe të bësh mi fjala personin tjetër të gabueshëm dhe ti je domethënë i shpëtuar. Ndërkohë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam na ka mësuar që prej sunetit të tij, prej traditës së tij profetike, është që ne të mirë kuptojmë njëri tjetrin dhe të pranojmë mendimin ndryshe. Pra, nëse un kam një mendim dhe ti s'ke mendimin tim, mjafton që un kam një argument për këtë dhe ti bindur me argumentin e dytë, ndër nuk e marr fjalën tënde sepse kam argumentin tim, por nuk armisohem me ty. Cilësia e sahabëve kanë qenë që ata kishin kontradikta me njëri tjetrin, po jo kontradiktat ishin në zemrat e tyre. Zemrat e tyre ka qenë pastra për njëri tjetrin. Neve sot pretendojmë rrugën e sahabëve që nuk i dimë emrat e tyre përmendësh dhe në fund fare çfarë? Zemrat tona kemi të përçarë me njëri tjetrin, ndërkohë që pretendojmë rrugën e sahabëve. S'ka qenë kjo rruga e sahabëve? Atëherë pse pretendon palën e shpëtuar? Ne e bashkojmë këmbën në namaz, bashkojmë dhe shpatullat. Pyetesh e thjesht, pse e bën këtë? E bëj me zbatu sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Po zbaton një sunet duke, më fjalë, bashkove këmbët dhe zemrat janë përçame. Po ty të ka thënë pejgamberi, pse duhet bashkohen këmbët? Mos ja leni boshllëqet kujt?
Shejtanit, se po hyni shejtani aty çfar ju përçan. Po ti përçamje, bashkoje komën sa dush. Ti përçamje, përçaje bashkove të kom. Ti nuk mjep selam, edhe bashkon komën me mu, po kjo është absurde, kjo është kontradikt me vetveten. Kjo është më fjalë mos logjikosh dhe analizosh ti vetveten tënde. Imagjinoje se çfarë bën ignoranca vëllezër nuk ka brinjë. Nuk ka nevojë që ti jesh i paditur edhe dalin brinjë dhe unë të kuptoj që ti je ignorant. Jo. Ignoranca ka vepra. Ignoranca ka që pretendon sunetin dhe nuk zbaton sunetin. Në emër të sunetit ti përçahesh. Jo. Përkundrazi, nëse ka probleme shkolle, në emër të sunetit duhet bashkohesh. Prandaj dhe kanë këto me fjalë, sahabët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, djemt dhe nipat e tyre kur shkuan në Spanjë për herë të parë. Gjithmonë edhe kur e përmendim Spanjën, e përmendim si një diçka domosdoshmë kështu të largët, që ka qenë dhe largët dhe nga ne, për dhe nga pejgamberi sëmë, 60 e sa vjetë mas vdekes pejgamberit, sallallahu alajhi wasallam, pse, nuk janë morë me njëri tjetërin, për kanë përhap islamin. Kurse ne merim me njëri tjetërin mi fjallë, tjere të bërë nga latë me ne. Po ashtu, kur thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam që shkoni me gjematin, që të thot gjemat, që ne të bom, ore, shkoj, gjemati që ashtë? Thjeshtë ne të hajmë dhe të pimë dhe të grumullojmë dhe të qeshim me njëri tjetrin, ore, xhamat është këshillojmë njëri tjetrin, xhamat është të debatojmë me njëri tjetrin, xhamat është të diskutojmë me njëri tjetrin, xhamat është dhe ndoshta të na mbeti qefi për momentin, por për hir të Allahut pajtohemi përsëri. Ky është xhamati. Nuk është xhamati me qeni përçam. Për këtë po flet. Atëherë për çfarë xhamati po flet ti? Për çfarë xhamati po ndahesh në përqoshe? Për çfarë xhamati ti pretendon xhenetin? Kjo ka qenë kon pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Ka ardhur Umeri, ka thonë ja Rasulullah, duhet më ufut Mekë në paqen e Hudejbis. Pse na urdhëron me shkon Medinë? Debat drejt për drejt me profetin, edhe pse ishte profet dhe ky ishte sahabi. Nuk i dha përgjigje sepse nuk e kuptonte pejgamberi ai Umeri radhiyallahu anhu. Shkoi tek Ebubekri, Ebubekri çfarë i tha? Umer, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam di shumë mirë se çfarë është duke vepruar. E shtroi me fjalë tjera. Erdhi Aliu dhe kur u bë paqe Hudejbis, ngjoni me vëmendje. Erdhi Suheili nga Kurejshët, përfaqësuesi i Kurejshëve, dhe i tha, do të bëjmë një lloj pakti bashk që do të kemi arpushim me njëri tjetrin, muslimanët me Kurejshën, me fjalë 10 vjet. Atë donte pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, por me kusht, këtë vit s'keni më fut Mekë, ktheuni mbrapsh. Mi në çmu me ul, e pranoi pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Që në fillim tha Aliu, Ali hajde këtu, se vetë nuk ditim të shkruajt. Ali hajde këtu, erdhi Aliu. Çfarë i tha? Shikojeni me vëmendje sa rëndësishme, vallahi çfarë urtësi e ka historia e profetit që ne nuk e lexojmë kurr. Ai është i ri që ka mbi 500-600 emra sahabësh që ne 15 prej tyre nuk i dinë përmendsh. Gjoni. Erdhi Aliu, edhe i tha me fjalë Suheili. I tha pejgamberit se shkruaj Bismillahirrahmanirrahim. Sa filloi me shkruajt thot Suheili, prit. Kush është ky Rahmanirrahim? Ne nuk e njohim. Shkruaj Bismikallahumma në emër të Zotit. Po Zoti për ne është Allahu krijuesi. Zoti për ata janë 360 idhujt e Mekës. Edhe pse shikoje, edhe pse ai përmendi në këtë lloj forme, atëherë i tha Aliut, fshije. Aliu hutu. Nuk e fshi tha. Nuk e fshi se s'donte të dëgjonte urdhën e pejgamberit. Utu. Nuk e fshiu në emrin e Zotit, Rahman Rahim, nuk e fshi. U kry çështja. I thot pejgamberit, atëherë shikoni zyrsinë. Për profetin sallallahu alajhi wasallam e mori, ma tregu ku është, edhe e fshiu vet. Tani shkruaj të tjetrën. Pse? Që mos t'i lentet me tregu Suhejlit që ne nuk shkojmë mirë me njëri tjetërin. Shi qa zhjuarësia. Nuk i thamë sytë Suhejlit, o Ali, që e duke bëk shu, unë jam profeti, unë jam shekhu, unë jam djetari, unë po të urdhëroj, ti nuk më bindesh, që e duke bë, e stak frulla, zjarë i gjenimit, kush nuk i bindet profetit sallallahu alajhi wasallam, ka thonë Allahun Koran, a i është i humbër kështu, fare, ishë jutum njëri ju. Qof nga ignoranca, qof nga padrejtia që po i bënte Aliut radhiyallahu anhu, i tha, "Ma trego Ali, shisa bukur situatën, o shpejt e shtroj." I tha, "Ku është këtu?" E fshiu. Shkruaj tani Bismikallahumma, po, Bismikallahumma. E dyta, min Muhammed Rasulillah, nga Muhamedi i dërguar i Allahut. Çfarë është kjo Suheili në formën e çmuse? Çfarë është kjo i dërguar i Allahut? Ne po të kishim njoft ty si dërguar i Allahut, do kishim këto probleme me njëri tjetrin. Për shkruaj ti Muhamedi biri Abdullahut. Në rregull, shkruaj Ali Muhamedi bir Abdullahut. Fare mos me pasnë probleme me unitetin në sy të kafirave, në sy të pabesimtarve. Njerëzit po shohin gallat sot me muslimanët në emër të sunetit. Të gjithë këto gafa, gjithë këto probleme, të gjitha në emër të sunetit, kur suneti është komplet tjetër.